Pas publikimit të dosjes së SPAK nda ish kryeministrit Sali Berisha dhe dhëndrit të tij Jamar Bërmaltezi, ky fundi tekson se dosja është mbushur me komente politike dhe se nuk paraqitet asnjë fakt në lidhje me privatizimin e kompleksit Partizani. Interesante është që në asnjë nga faqet e akuzës nuk ka asnjë dëshmi, nuk del asnjë njeri që thotë që Sali Berisha apo Jamar Bërmaltezi ka bërë presion për çfarëdo lloj gjëje. Duke cituar dosjen se veprimet janë kryer me shpejtësi, Maltezi i konsideron mashtrim sipas urdhrit politik, ndërsa paraqit një dokument të kthimit të pronës për familjen Begeja që prej vitit 1996. Ky është dokumenti i njohjes dhe kthimit të pronës së familjes Begeja që është në vitin 2006. Ka pasur edhe kthim pjesor, edhe njohje. Dhe ky është vendimi final i 2007, pra 12 vjet për një person të pushtetshëm për t'i kthyer pronën. Ndërsa thekson se kanë qenë dy ministra socialistë që kanë nisur procedurat për privatizimin e objekteve të ish kompleksit Partizani, Maltezi thotë se këto procedura kanë nisur në korrik të vitit 2005, ndërsa i gjithë procesi ka përfunduar 4 vite më vonë. Jan bërë procedurat shpejt, sipas prokurorëve politik të nënshtruar nga SPAK. Unë jam një në 510.000 shqiptar të cilve i është kthyer toka e vjedhur padrejtisht nga shteti komunist shqiptar. Më shkëtyrë më pak se 1%, vetëm 410 metra. Por unë jam i burgosur politikë sepse këshu ka urdhëruar Edi Rama dhe falangat e Sorosit në drejtësi. Qar halit i madh ishtu këto prokuror shërbyes të Edi Ramës të Gjinjenë?